Basri Buzo, banues në Libohov, tregon për Channel 7 se prej gati 2 muaj ishe gjysmë i është ndërprerë ndihma ekonomike. I ve dhe i pamundur fizikisht për të punuar, kjo gjë faktohet lehtësisht nga dokumentet dhe ilaçet e shumta. Në shtëpinë e tij gati të pabanueshme jetojnë edhe dy djemtë e tij në moshë minorene, të cilët marrin një pension prej 18.000 lekësh me të cilin të përballojnë muajin. Ai sot ndodhet i braktisur dhe i lënë hares nga qeveria dhe pushteti vendor siç pret dhe vet ai, dhe vetmja gjë që e mundon është sigurimi i ushqimeve për fëmijët. Ndërprerjen e ndihmës ekonomike justifikojnë punonjësit e bashkisë për mos deklarimin 3 mujor, por sipas autorisë në fjalë, nuk është kontaktuar asnjëherë. 2013 në ditë ruaja, gjela vetëm me të 5 fëmijët, shumë keq, në një ndihmë na këta nuk kanë parë, nuk këta vetëm me mashtrime, me kështu. Bëra dhe këto dokumentat, e fëmijëve që ashtu kanë fituar 18.000 lekë në këto. Tani kam 2 djemë, janë në shkollë, jam ankuar dhe për këta me se ti ushqeje, me se ti bëj këta. Po ja, ashtu, për të madhin thotë nuk i takon se është për punë. Po është në shkollë, i thashu, se kam të në bashkik, do, është në shkollë. Jo, si kam bëshë. 18 vjeç kam bëshë. I pa aftë jam realisht. Nuk punoj dot. Unë jam i rrisëmur tani, ku pse bëjnë ai këtë se duat ha, ata janë në shkollë, duan bën han ata. I kam cop cop për mit. Me në shkollë të rritur dhe ata se shti bëjun. Edhe s'po kanë këtë gjë për gjë akoma. Se e bëra dhe të shloj, në e keqja tani, sa të mundem, nuk, sa të jemi këmës, në e keqja e bëra dhe ato punë. Këta i kanë ndorë tëra, nuk, këta të adhen. Këta të adhen me popullin, këta të adhen me njerëzi, këta janë, është shumë keq, nuk e di si do... Ja. Ja, bjeri murit me kokë nuk gjenë, s'kam që pëjë, me këta nuk zgjidhen, nuk ka zgjidhen, nuk... Këta janë mashtrusa, këta janë hajdu të atër, nuk... E kështu, nuk e di, zgjidhje nuk kam i me këta, jam më vrerë që të drejta, do në si nuk, as edhe unë nuk duat i sho, si fitira, nuk, vetëm për njështrat, atë që se bën më mirë të e, se bëj, edhe di të mbledhë mëndjen, për e kështu të mbaj i varu, kështu, jo sot, jo nesër, jo, nuk. Si pas Ministrisë për Punë dhe Mirëqenie Sociale, rreth 70% e populatës në Shqipëri janë të papunë, 40% jetojnë në varfëri, 15% prej të cilëve në varfëri të skajshme.